trenoj që futbolisti shqiptar më i mirë gjithë kohërave. Disa foto të Granit Xhakës që tashmë shpallur kampion me Bayer Leverkusenin, Leverkusenin me falni deri me tani në një rekord fitoresh pa asnjë humbje. Faruk, po nisim gati. Xhaka, motori i mesatarëve Bayernit në Bundesliga, kampion. Pra, për momentin nuk ka asnjë humbje. Tash kam vetëm një mendim tëm, unë mendoj që futbollisti shqiptar më i mirë gjithë kohërave. Më i mirë gjithë kohërave. Më ne jam i personal. Më me qeni gabush. Lëveç të pyta kështu. Pajtohem edhe une me Faruk. Më së pënzitan, prof, lutëm. Jo, jo, nuk pënzitoj, unë mendoj se ky është futbolisti që është dëshmu në gjitha aspekte. Ndaqit në aspektin sportiv, ndaqit në aspektin edhe komtar, pëse jo? Një së shashiri, prof? Unë po mendoj ma, me karierë pak ma të gjatë, të shofim të ashti se ky ende është vitin ashtë merë pjesë në kupat evropiane. Por ndoshta Shaqiri ka fitu titullin e kupës, fitusit të kupës Evropës dhe kampionëve të Evropës. Gjaka konstant lun si kapiten i Zvicrës. Po nuk ka luajt minutosh sikur ky që ka luajt. Po jo, sigurisht. Po unë ku kanë dhënë lumë të gjitha domosdoshmë për vetë se meritat. Po mendoj se Granit Xhaka ka luajt shumë pak te Bayern. Po dhe ky ka luajt domethënë është me numër minutash më të madh se ku. Jo, vetëm edhe në kombëtarën zviceranë është ku ka qenë Barca lider, Basel, me Anglisë, me Arsenal. Unë pajtona me Farukun, është futbollisti më i mirë. Pajtosh me Farukun. Shumë rrall, shumë rrall, po rrallë për mot. Po besoj edhe un pajtohem edhe po shtoj përveç granitit pas ti që pajtu kujtimin e rëve mu marë fortuna për dhe pas ka me të valurë dhe ti pajtu është me Farukuna nivelli i futbolit po flasë në aspektin e lojes unë mendoj që pasarës në sukseset granitit mundet me qenë edhe në Zhegrova, kështu që është mirë që dytë janë edhe me prej ardhjet prej Kosovës, të shohim rrugtimin e tij tashëm edhe klubin e tij tashëm. Gjithashtu ti po lum jashtëzakonisht mirë. Do ta mirë u kampionë në Napoli, shumë mirë, por është një rekord i vjeçor, është gjithmonë është lider. Po po flas se para shikim më një më një rrugë jam morë normal pse lidhje. Po Xhaka është jashtëzakonshëm. Po si futbollist u ka arrit gjithë. Dash ato që tha profa në aspektin patriotik, ndash djallë shëmbullor, ambasador, super futbolist, po jemi bindu që edhe si trajner, me kënë ka posë punë, këmi trajnera që ka posë punë, do tjetë shumë trajneri mirë, sepse veqem të e posë që është të indikë ato licencat, unë i uroj granitit, i uroj familjes Gjoka, sepse po ndyshi i kam edhe këjshi, që që me zipi presë mu këthy Ragipin edhe familjot Ragipit prej Gjermanisë me në qarës, përshka